Në lajme ndër të tjera do të nishin tmerr nga zjarret në Greqi. Deri tani raportohen mbi 56 viktima mes tyre dhe shtetas shqiptar. Kryeministri grek shpall gjendjen e jashtëzakonshme. Shqipëria po përdoret masivisht për kalimin ilegal të emigrantëve për një kohë që në kufit e shtetet të tjera numri është ulur. Aksidentet rrugore vijojnë të jenë ndër shkaqet kryesore të vdekjeve në Shqipëri. Nga janari në qershor kanë humbur jetën 98 persona. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Tmerr nga zjarret në Greqi, deri tani raportohen mbi 56 viktima mes tyre dhe shtetas shqiptar. Kryeministri grek shpall gjendjen e jashtëzakonshme. Thellohet bilanci tragjik si pasojë e zjarreve në rajonin e Atikës në Athinë, ku deri më tani kanë humbur jetën mbi 56 persona dhe me 1000 banesa janë djegur. Duke i referuar komunitetit shqiptar që jeton atje, mësohet se në mesin e viktimave janë dhe 5 shqiptar, mes cilëve 3 burra dhe 2 fëmijë. 3 burra shqiptar janë djegur dhe ishin të punësuar në një tavernë e cila ishte shkrumbuar nga zjarri. Gjithashtu mësohet se janë djegur dhe disa shtëpi të shqiptarëve që jetojnë e punojnë në Greqi. Ende nuk ka konfirmim zyrtar nga autoritetet për shqiptarët që kanë humbur jetën, po pritet të bëhen publike në orët në vijim. Kryebashkiaku i Rafinës ka dhënë se numri i të vdekurve mund të jetë me 3 shifra, pasi ka dyshime se disa njerëz janë hedhur në det për të shpëtuar nga flakët dhe janë mbytur. Në makinat e shkrumbuara janë gjetur dhe nëna me fëmijë të përqafuar. Njerëzit kanë pasur vetëm 2 rrugë, ose të presin zjarrin ose të hidhen në det. Ana tjetër, kryeministri grek Alexis Tsipras ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme në rajonin e Atikës. Και θέλω να πιστεύω ότι παρά τις αντίξωες καιρικές συνθήκες θα καταφέρουμε να κάνουμε ό,τι είναι δυνατό, ανθρωπίνως δυνατό, προκειμένου να τεθούν υπό έλεγχο τα μέτωπα της φωτιάς, παρά το γεγονός ότι με προβληματίζουν οι παράλληλες εστίες τόσο ανατολικά όσο και δυτικά της Αττικής. Disa vende europiane si Italia, Polonia, Gjermania dhe Franca kanë dërguar avion për neutralizimin e flakëve në Greqi. Zjarret e fundit në Athinë janë më vdekjeprurës dhe paktën që prej vitit 2007, ku 10 njerëz vdiqën në Kadishullin në jugor të Peloponezit. Vetëm në një vend pranë restorantit në matit të Atikës janë gjetur 26 trupa njerëzish të djegur, mes tyre dhe fëmijë, ndërsa 150 persona ndodhen në spital, 15 prej të cilëve në gjendje të rëndë për jetën. Roja bregdetare njoftoi se ka shpëtuar më tepër se 700 persona nga plazhet e zonës në Rafinet, ndërkohë që ende mbetet pasqaruar numri personave që tentuan të shpëtojnë flakët duke u hedhur në ujë. Gjatë orëve të natës në Artemidas u gjetën 4 persona të mbytur, ndërsa dëshmitar okular thanë se me ujë janë hedhur 10 persona, fati të cilëve është i paditur. Por si nisi zjarri në Athinë? Zjarret janë një problem i përsëritur në kryeqytetin grek dhe për këtë flakët janë ndihmuar edhe nga erët e forta. Por zyrtar vendas janë shprehur se mund të kenë qenë zjarrvënësit që kërkojnë të plaçkitin shtëpitë e braktisura, ata që kanë nisur tragjedinë e madhe. Ο άνθρωπος που ήταν. Πώς? Ο άνθρωπος που ήταν μέσα βγήκε. Τώρα μιλάει για άνθρωπο. Το άρμα στην όλα κάνετε. Χριστό! Χριστό! Έλα. Όπα.
Shqipëria po përdoret masivisht për kalimin ilegal të emigrantëve në një kohë që në kufijtë e shteteve të tjera numri është ulur. Shqipëria po përdoret masivisht për kalimin ilegal të emigrantëve në një kohë që në kufijtë e shteteve të tjera është ulur numri i kalimeve të palishme. Agjencia Europiane për Kufijtë Toksor dhe Bregdetar raporton se në qershor e regjistruar 13.100 kalime të parregullta. Edhe pse mira e emigrantëve zbuluan në rrugët kryesore të migracionit në BE, shifrat janë ulje pasi rezultojnë 56% më pak se në të njëjtin muaj të vitit të kaluar. Rënja më e dukshme është në pjesën e mesdheut qendror dhe atë lindor, ndërsa e kundërta ka ndodhur në Ballkanin Perëndimor. Emigrantët ka gjetur një rrugë paralele atë Shqipëri, Malezi dhe Bosnjë-Hercegovinë, dhe kjo pasi ka pasur rritje të presionit migrator në muajin qershor. Në muajin e shkuar, Ballkani Perëndimor për herë të parë u bë rruga më migratore në Europë. Numri i migrantëve që arritën në Spanjë u rrit me 166% krahasuar me një vit më parë, në gati 6.400, ndërsa në gjysmën e parë të vitit 2018 pati rreth 14.700 kalime kufitare të parregullta, pothuajse 2% e shifrës nga një vit më parë. Shtetasit e Marokut, Guinea dhe Mali rezultojnë të jenë shtetasit me numër më të madh si migrues në Spanjë këtë vit. Edhe në Itali ka patur lëvizje të shumta migratore, pavarësisht se shumë emigrantë nuk u pranuar dhe një pjesë e madhe u prit nga Spanja. Për këtë arsye në Itali numri i migrantëve ilegal në qershor zbriti 87%. Shqipëria po përdoret masivisht për kalimin ilegal të emigrantëve në një kohë që në kufijtë e shteteve të tjera është ulur numri i kalimeve të palishme. Agjencia Europiane për Kufijtë Toksor dhe Bregdetar raportoi se qershori mbante shifra rekord, krahasuar me një vit më parë 13.100 kalime të parregullta. Aksidentet rrugore vijojnë të jenë ndër shkaqet kryesore të vdekjeve në Shqipëri. Nga janari në qershor kanë humbur jetën 98 persona. Aksidentet rrugore vijojnë të jenë ndër shkaktarët kryesorë të vdekjeve në Shqipëri. Sipas të dhënave të Instat në muajin qershor 2018, numri të vdekurve nga aksidentet rrugore është 20 persona nga 12 që ishin një vit më parë. Në 6 muajin e parë 2018, numri të vdekur nga aksidentet rrugore është 98 nga 105 që ishin në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në muajin qershor 2018 numërohen 142 aksidente rrugore nga 185 aksidente të ndodhura në qershor 2017, duke ulur me 23.2% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në qershor 2018 numri të aksidentuarve është 217 persona nga 245 që ishte një vit më parë, duke ulur në 11.4%. Numri i aksidenteve në 6 muajin e parë 2018 është 1066, duke ulur me 11.5% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në qershor 2018 aksidentet rrugore në 79.6% të raste kanë ndodhur si pasojë sjelljes së drejtuesit të mjetit. Numri më i lartë i aksidenteve këtë periudhë është kryer nga grupmosha 25 deri në 35 vjeç, duke zënë 26.1% të numrit të aksidenteve gjithsej. Aksidentet në grup moshë janë ulur me 14% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në 6 muajin e parë 2018 aksidentet rrugore në 19.7% të raste kanë ndodhur si pasojë sjelljes së këmbësorit, gjithsej periudhë numri aksidenteve sipas sjelljes së këmbësorit është ulur 12.7% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Fokusi politikës së qeverisë për rritjen e sigurisë rrugore me qëllim uljen e aksidenteve në rrugë me 40% duket se nuk po funksionon. Në një analizë më të hershme të Bankës Botërore thuhet se shkaku kryesor i aksidenteve është planifikimi i rrugëve, duke përfshirë dhe rastet ku për shkak të planifikimit përzihen përdoruesit vulnerabël të rrugës në trafik. Në bazë të këtij konkluzioni, qeveria shqiptare dhe Banka Botërore kanë nënshkruar marrëveshjen e huas për 65.9 milionë eurosh, shumë e cilës do të shkojë me qëllim mirëmbajtjen e sigurisë në rrugë, që parashikon ruajtjen e aseteve rrugore për siguruar investimin e madh të qeverisë shqiptare në rreth 1400 kilometra rrugë që do të mirëmbahen në një standard të ri. Kjo hua është një pjesë e një projekti që të bashkëfinancohet që nga qeveria shqiptare me një vlerë 41 milionë euro. Projekti do zbatohet nga Ministria e
transport e infrastrukturës nëpërmjet autoritetit shqiptar rrugore parashikohet përfundojë në 31 dhjetor 2021. Ky projekt ka nisur në zbatim që në vitin 2016, por nuk po jep efekt në uljen e aksidenteve në rrugë, edhe pse fondet për sigurinë rrugore vinë në rritje, aksident në rrugë po vinë me një trend rritje gjithashtu. Përqendrohemi këto me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Ndërsa zjarret rreth Athinës po vazhdojnë të dytën ditë, bilanci deri tani rezulton tepër tragjik. Mediat greke flasin për 54 të vdekur dhe mbi 150 persona të plagosur. Trupat e fund pa jetë u nxorën nga deti deri ku 4 milje nga brigjet e Rafinjes në orët e para të këtij mëngjesi. Ndërkohë dyshohet se bilanci përfundimtar do të përfshijë më shumë të vdekur pasi prania e shërbime përkatëse janë bërë 10 telefonata nga të afërm për deklaruar persona të zhdukur. Gjithë viktimat janë gjetur në zonën ndërmjet Rafinjes dhe Enea Makrit, posaçërisht në Mati dhe Kokino. Ato ishin bllokuar për shkak të flakëve në banesa apo makina, po që të largohesh nëpërmjet detit ku u mbytën. Për fat të keq shumë prej viktimave janë fëmijë, mes të cilëve edhe një fushë 6 muajshe. Nga të dhënat deri tani numri të plagosur ka shkuar në 150, 11 prej të cilëve ndodhen në gjendje të rëndë. Mes të plagosur janë edhe 16 fëmijë me djegje apo lëndime të tjera. Me agimin e ditës forcat ajrore kanë nisur sërish operacionin. Qeveria shpall gjendjen e zakonshme në Atikën Perëndimore dhe natën lindore, ndërkohë që ka kërkuar dhe ndihmën e mekanizmit evropian të mbrojtjes civile që u përgjigj menjëherë. Avion zjarfikës nga Spanja dhe efektiv nga Qipro pritet të bashkohen operacioneve. Presidenca e Republikës njofton anullimin e pritjeve të sotme që jepen tradicionalisht çdo 24 korrik me rastin e vendosjes së demokracisë në Greqi. Italia pranon më në fund lejo akondrimin e anijeve të shpëtimit të emigrantëve derisa Bashkimi Evropian të arrijë marrëveshje për shpërndarjen të mbriturve të rinj. Ministria e Jashtëm Enzo Moraves Milanesi njoftoi se vendi i tij do të vazhdojë të pranojë anije për 5 javë, ndërsa BE-ja rinegocion politikën e saj ekzistuese. Qeveria e re djathtë italiane duket se ndjek linjën tepër të ashpër ndaj migracionit. Italia është pika kryesore e hyrjes në Europë të afrikanëve, që udhtojnë përmes mesdheut, por Roma këmbgul që bëra atyre të ndahet mes vendeve anëtare të bllokut. Në muajin qershor kryeministri Giuseppe Conte paralajmëron se zona e Schengenit do të gjendet në një rrezik të madh nëse Bashkimi Evropian nuk arrin një konsensus mbi çështjen e migrantëve. Në të njëjtin muaj qeveria italiane refuzon të lejojë ankorimin e më shumë se 600 emigrantë në bordin anijes bamirëse Aquarius, sinjali i parë i fortë i rezistencës së saj që tashmë po bëhet realitet duke ka përcyer kufit e kërcënimit verbal. Anija detyrohet të devijojë kurs dhe të ndalonte në një port spanjoll. Italia refuzoi më pas dhe një tjetër anije të ndihmës, Lifeline, e duket se do të vazhdojë të ketë linjë, po të mos ishte vale e reagimeve të mëdha që ngjalli vdekja e një gruaje dhe fëmijës së saj, trupat e cilëve u gjetën duke pulskuar në ujë. Militantë e Boko Haramit vranë 18 fermerë dhe rëmbyen 9 grana një fshat në Çadin perëndimor, thanë autoritetet pjesë e një valet së dhunës që është përhapur nga Nigeria fshihen gjithë rajonin. Sulmuesit erdhën në fshatin Mojerom në rajonin e ligjendë të Çadit, pas drekit të së njëjtës së javës së kaluar dhe prerë me thik në fyt fermerët e zonës. Kjo ngjarje rënd vjen në një moment kur vala e dhunës është përhapur te masë Nigerin fshinje në të gjithë rajonin afrikan. Boko Haram ka luftuar për të paktën 9 vite për ndërtuar një kalifat islamik në Nigerinë veriindore dhe ka kryer mbastisjen për gjatë kufirit në Çad, Niger dhe Kamerun. Deri tani nga dhuna janë vrarë më shumë se 30.000 njerëz dhe zhvendosën rreth 2.7 milionëve të tjerë. Çadi, i cili nuk ka vojtur aq shumë në sulmet si fqinjtë e saj, dërgoi 2000 trupa në Niger në vitin 2016 për forcuar sigurinë, pasi 32 ushtarë të Nigerit u vranë gjatë një sulmi. Ato trupa autorojnë në tetor të vitit kaluar duke ngritur shqetësime të reja për sigurinë në rajon. 2 persona vrarë dhe 12 të tjerë janë plagosur, njëri prej tyre në gjendje të rëndë. Nga një person i armatosur që hapi zjarr në një rrugë populluar në qytetin më të madh të Kanadas, Toronto. Një nga viktimat është një vajzë e re, ndërsa personi lënduar në mënyrë kritike është një vajzë 8 vjeçare. Sipas policisë, i dyshuar 29 vjeçar pati një shkëmbim zjarri me oficerët e policisë para se të gjendej i vdekur. Motivi i sulmit është i paqartë dhe policia nuk e ka identifikuar të dyshuarin. Shënjestër agresor duket të ketë qenë një restorant, klientë të cilët tregojnë se si dëgjuan papritur zhurma që ngjen me ato të fshek zjarri, pastaj të gjithë nisën të dilën të meruar. Kryebashkiaku i Torontos John Tory e cilësoi ngjarjen një akt të neveritshëm ndërsa i biri thirrje njerëzve të mos spekulojnë mbi arsyet e saj. Tory u anko për fakt se armët janë të aseksueshme në një numër i madh individësh, që thellon akoma më shumë problemin. Duke në pas zhvillime nga rajoni dhe bota, përqendrohemi sërish me informacione në vend. Hyrjet e shtetësve të huaj që vinë në Shqipëri për pushime kanë ndjekur një rritje të fortë. Hyrja e shtetësve të huaj që vijnë për të kaluar pushimet në Shqipëri ka shënuar një rritje të fortë dyshifrore për 27.9% gjatë qershorit. Kjo krahasuar në qershorin e një viti më parë. Sipas Institutit të Statistikave, janë rreth 500.000 të huaj që janë futur në Shqipëri në muajin e parë të verës. Gati gjysma e këtyre personave kanë deklaruar në kufi se vijnë për të kaluar pushimet. Maqedonësit dhe polakët janë ata që kanë rritjen më të madhe, ndërkohë si 6 mujor në vend janë futur mbi 1.9 milion shtetas të huaj për qëllime të ndryshme vizite. Rritja vjetore është 9.1%. Ajo që bie në sy është rënja e numrit të shtetasëve kosovar me 0.4%.
fluks kryqëzor zëvendësuar me shtimin e vizitorëve nga vendet europiane dhe Amerika. Nga ana tjetër dhe numri i shtetësve shqiptar që dalin nga territori i Shqipërisë gjatë qershori 2018 është rritur me 7.8%. Instat nuk saktëson qëllimin e udhëtimeve zhvendit të qytetarëve tanë, ndërsa si 6 mujor janë rreth 2.4 milion shqiptarë që kanë dalë jashtë vendit, me një rritje prej 5.9%. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i mod geografik ana një me modin për ditët në vijim. Gjurokastër.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kulturë, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjurokastër.com. Dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e mod përfundojmë këtë edicion informativ në shoqërinë e programit Vim bashkë me Rupafshi. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.com.